I thosha ku shka fol keq për mu. Unë e di vetën çfarë jam. Ta vërtetoj si të duash që e rrugëve të këqija s'jam. Edhe kusht ka largun nga unë. Unë jam e gatshme me dal për balë gjdo kujna sepse... Përshëndetje për gjithë ndjekësit e kësaj faqe, gjithashtu edhe për ju faqe e qelluar. Si gjithë të tjerët, edhe unë dua të ndaj historinë time. Jam 24 vjeqe. U martova me djalin që e deshta edhe më dojke. Respekti, kuptimi, sjellja, dashuria që duhet të ishin tek një çift, po pa prit, pa kujtu, jeta jam u fondos as në ëndër se kisha mendu. Për dy vite shumë, pak muaj, kem kalu mirë bashk. Ish burim ishte në prindim, po ashtu edhe unë gjithçka që kishim kuptova se çdo ditë po shkatrohej, po se disha se nga çka. Ose nga kush po m'vjen, ose më sakt kush po mundohet me na nda. Ai çdo ditë veç ndryshojke, nuk folke, nuk flinte me mua se di se si ndodhi kjo. E kom marrë, kom bisedu me to, qka po ndodh, por kurse pata një arsye thjesht, më thoj ke, po më largojnë nga ty. Pse i thojsha, ose nuk dua të jem e ty, u trondita besoni që një vjet e gjys, gjdo nat lot i kam për ftyre. E prita, e durova, ofendime, sharje, maltretim, gjithçka por e kot. Gjithmonë kërkoja sepse po ndodh kjo, kanë pëngon për mu. Qët largun nga unë i thash që jam e gatshme të përgjigjem për gjithçka. Edhe nëse kombo ndonjë gabim dhe të kërkoj falje e të jap fjallën që se përseris për herën e dytë. Se mendimi jam është mirë që gabojmë sepse nga gabimet mësojmë shumë. Mësojmë shumë gjëra, gjithmonë e kam thirë sepse manal të ceka që jam konë bashkë, po aji kur u largun nga unë, më prunin Kosovë e e thirësha dhe që më shajke, më ofendojke, kur se dita arsyën sepse thjesht përgjigja ti ishte me kanë folë shumë keq për ty. I thosha kush ka folë keq për mu, unë e di vetën qëfar jam, ta vërtetoj si të duash, që e rrugëve të këqija s'jam. Edhe kusht ka largun nga unë. Unë jam e gatshme me dal për balë gjdo kujna sepse diçka që ja ka marrë ftyrën vetit e di që se kam bo. Por ai gjithmon veç në heshtje, nuk e di, ju lutem, ju përgjërohem, unë kam të drejt të dal veç në shtetin Gjerman dhe Austri. Ju lutem, kush mundet me mdimu për punë pastruse, a diçka. Kur s'doja t'ja arroj sepse mjerë na femrat çfarë koje ka ardhë për ne. Ju lutem, nga se nuk e di gjuhën një punë thjesht pastruse, me një banes, a diçka, ju kisha lut, kur dhe ta kisha harru. Nanën e kam të sëmur, shpirtin po makput. Kur e ndëgjoj t'u mvajtu për së gjalli sepse jam fëmi i vetëm, ju kisha lut, për kush mundet një pun me ma gjetë si pastruse, sepse edhe kur kam qenë shumë pa ko, kam jetu jashtë. Ju kisha lut e di me shpirt dhe lot në sy, të më ndihmoni, ju lutem dhe kërkoj falje për gabimet se jo veç në dur, po më dridhen. Po edhe shpirti po më dridhet, mu ka lodh jeta. Ju përgjërohen që mundet dikush të lej shënim te komentet, unë do t'jo shkruaj privat, ju lutem anonim.